Shqiptarët të nderuar të televizionit Trovicës, mirëset në emisionin Tribunë Hapur, ku do të debatojmë për javën e minatorëve. Janë mbushur fiks 30 vite nga greva e famshme e minatorëve, e cila filloi rënimin e ish Jugosllavisë. Ishte në fakt klithma e fundit e qytetarëve të Kosovës në mbrojtje të autonomisë së Kosovës. Ata të shtresa cila më shumti e ndjeu rritën dhe ngritjen e Kosovës, autonomisë së saj, institucioneve të saj, ishin pikërisht minatorët, ata të cilët dhanë ndjesën më të madhe, mundin më të madh, përkushtimin më të madh për ta çuar një Kosovë përpara. Pikërisht kur kjo po rrezikohej, ata u futën në skafillat e Trepçës dhe për 8 ditë rresht ngujuan aty për të jap një alarm botës se këtu po ndodh diçka e rëndësishme, po rrezikohet diçka e madhe. Prandaj sot në emisionin kam ftuar në mosafir tu prej inxhinier Berem Mustafës, i cili është drejtor i Departamentit për Hulumtim e Zhvillim Trepça, dhe në këtë rast në cilësinë e anëtarit sindikatës së pavarur. Pastaj është Bob Meyers, që është aktivist i sindikatave britanike, tani në pension, por ky ka drejtuar sindikatën e metalurgëve anglez dhe në kohën 30 vite më parë, tash kur ai ishte 40 vjeçar, tash është 70 vjeçar, ka qenë i pari ndër ata që njëzën nga lart, nga Anglia, e cila e drejton botën politikisht, tha për krahjen për minatorët të Trepçës. Bob, welcome in TV Mitrovica. Mosafir tjetër është Selami Elshan, inxhinier, i cili po ashtu anëtar i kryesisë së sindikatës pavarur, dhe Shashi Verbegu, që është sekretar i sindikatës së pavarur. Shevar, me cilin do fillojmë bisedën mas pare.
Po për me alon radhën mësafirët i kush pej vendore, do ndoshta ta hapim mohabetin. Besoj tani që gjithë gati jenë në një moshë të pjekurisë, nëse më thonë para pensionit, por në kohën kur ka ndodhur greva minatorëve të 30 vjet më parë, krejt kemi qenë djeltri në atë kohë. Edhe e kemi përjetuar si një ngjarje të rëndësishme. Pyetja ime e parë ndoshta do të ishte si shihni grevën e minatorëve 30 vjet mbas. Është një periudhë për me reflektu, një periudhë për me pa një kënd, është akoma zhynë edhe një 20 vite për më zbulu arkivat, sidomos arkivat sekretet, edhe me pa se çfarë krejt është zirë, në gjithë në këtë ngjarje të madhe, por gjithsesi 30 vjetori është një kohë mjaftueshme për të gjykuar në mënyrë të pjekur dhe duke lanë emocionet anash dhe duke dhënë një mendim i cili do të vlejë për brezat e ardhshme, për brezat të cilët duhet të mësojnë diçka nga përvoja e skaluarës. Po, nëse lejohet atëherë të filloj me një njoftim që ndoshta të gjithë spektatorët e kanë tani më të njohur, po fillimisht dëshiroj të falenderoj zotin Spajin për ftesën që na ka bërë në këtë emision me rastin e 30 vjetorit të javës së minatorëve. Përshëndetje natyrisht edhe për shikuesit e TV Mitrovicës, natyrisht i dëshoj ministrit Bobit, Selamit të Shashevarit. Tani nëse kthehemi 30 vjet pas dhe reflektojmë për një ngjarje mjaft të rëndësishme në historinë e re të popullit shqiptar, sidomos të Kosovës, greva e minatorëve ka qenë si rrjedhoi e një kundërshtimi të fuqishëm të minatorëve të Trepsës, po vetëm ju minatorëve të Trepsës, po të mbartë Kosovës, sepse me këtë grevë faktikisht u solidarizuan jo vetëm minatorët e Kosovës, jo vetëm punëtorët të qytetarët e Kosovës, po të gjithë shqiptarët në trojt etnike, dhe natyrisht ka qenë si rezultat i kundërshtimit të abrogimit respektivisht të jekjes kushtetutës, abrogimit të kushtetutës të vitit 1974, kur faktikisht regjimi i Miloševićit i kishte hyrë një programi që të filloj spasnimin etnik të Kosovës dhe pikërisht kishte filluar këtu në Kosovë, dhe greva e minatorëve i parapryu edhe marshi i minatorëve që ka ndodhur në vitin 1988 në Andorë, kur minatorët shkuan pra në këmbë nga Stari në Prishtinë. Ishte pra një marsh i protestave të fuqishme të minatorëve pra kundër pikëqëndrimit të Miloševićit për të abroguar ose suprimuar kushtetutën e vitit 1974, që Kosovës në farë mënyrë jepke statusin e një njësie të barabartë në sistemin e Jugosllavisë. Pasi që marshi nuk dha rezultatet e dëshiruara, minatorët hyrën në grevë në vitin 1989 nga 20 deri me 28 shkurt, dhe natyrisht greva pati unë të marrë për arsye se e mbështetën tash jo vetëm minatorët tjerë nga mjet e Kosovës, por mbar populli kosovar dhe shqiptar. Mirëpo, mendoj që ne sot, duke marrë parasysh se kemi edhe musafirin ton të nderuar, Bob Meyers nga Sindikata e Britanisë së Madhe, i cili paraqet atëherë një degë të sindikatat të pamarra kombëtare të Britanisë së Madhe, do është nga sektori metal përpunuesve. Unë kisha dëshiruar pak më shumë me u koncentruar, nëse më lejoni zotin Nezmedin, në aspektin e internacionalizimit, domethënë të kësaj greve, e cila natyrisht e thatë edhe ju në fillim, në hyrje, që ka qenë një grevë që domethënë ka pasur unë të madhe edhe në opinionin ndërkombëtar, dhe pikërisht në aspektin e
internacionalizimit një meritë shumë të madhe ka pra National Union of Mine Workers apo Këshilli Kombëtar sindikatave të Britanisë së Madhe dhe pikërisht në fillim kemi pas mbështetje nga Merton Coleridge që janë faktikisht minjerët e Thëngjillit, pastaj nga Arthur Scargill që ka qenë kryetar atë kohë e këtij asociacioni, John Cummings që ka qenë antar i Parlamentit Britanisë së Madhe, mandej Dave Guy dhe Dave Hooper që kanë qenë nga Durham area gjithashtu dege minatorët e Anglisë, pastaj Dave Temple që ka qenë ai i cili na ka dërguar edhe letrën e parë mbështetëse për të mbështetur domethënë grevën tonë dhe natyrisht mandej kemi pas mbështetjen e zotit Bob Meyers, Liz Lester, i cila ka qenë domethënë sindikaliste e sektorit publik, Bill Spears nga domethënë sindikata e pavarur e Skotlandës dhe Terry Brotherstone që ka qenë domethënë nga Universiteti i Skotlandit, të gjitha pra në një mënyrë apo tjetër e kanë internalizuar grevën e madhe të minatorëve, e cila natyrisht pastaj ka bëjë honë të madhe. Dhe këtu pikërisht e kam domethënë një shkrim të Guardian, një gazetë domethënë prestiozhe botnore, e cila pra në faqen e parë pra e ka paraqit grevën e minatorëve domethënë si një ngjarje e cila ka të bëjë me kërkesat e minatorëve për liri, barazi dhe pavarësi në kuadër të asaj që atëherë është quajtur Jugosllavi. Natyrisht nëse pajtoheni zotin Nezmidim, sigurisht se për grevën kanë me fol më vonë dhe Selami dhe Shashivari, kurse tani nëse pajtoni ja kisha kaluar fjalën Bob Bytti, i cili natyrisht bashkë me bashkëpunëtorët vetë ka bërë një ndihmë të madhe edhe në aspektin e grumbullimit të mjeteve dhe ndihmave për ne para luftës, gjatë luftës dhe pas luftës, dhe natyrisht ka bërë edhe një organizim, një fushat të madhe gjatë sulmeve të NATO-s në Britaninë të Madhe për të arsyetuar, justifikuar pse është dashur vërtet me ndodhë sulmet e NATO-s në Kosovë kundër domethënë caqeve të ushtrisë serbe dhe njësive paramilitare dhe militare të serbëve në atë kohë. Mirë, tash do ta pyes Bobin për atë se si ndodhet ajo që domethënë minatorët britanikë të animohen me ngjarjet këtu në Kosovë dhe me grevën e minatorëve. I would like to ask you, how did you to the information that something is happening in Kosovo here with the Trepča miner, and that is the miners are fighting for a right issue here, so they deserve your support because this was a crucial international support for the Trepča miners at that time. So how did it come to the idea to give the support to the Trepča miners? Because in the world, every day is happening, the general strikes, minor strikes, and whatever. I mean, every country, each country has its national problems, and but it is a rare case when syndicates from trade unions from the Britain supporting some particular issue or some particular colleagues in their fight for their rights. I must go back to the beginning of the wars in Yugoslavia to answer your question. When the war in Yugoslavia started, first in Croatia and then in Bosnia, it created great horror in Britain. We were watching scenes of ethnic cleansing on television. And it sent a shock through British society. And many of us in the trade unions wanted to do something.
Dhe shumë nga sindikatat provuan të bëjnë diçka. But most of our unions were actually led by people who supported Milosevic. They believed his claim that he was defending Yugoslavia. Por ka pasur shumë nga udhëheqësit sindikalë të cilët I kanë besuar prallat Milosevicit. So they weren't willing to take any action. Kështu që ata natyrisht nuk kanë qenë të prirur që të bëjnë ndonjë aksion. But a group of us from many different unions, një grup yni, we met and we decided that we would try to do something ourselves. Dhe thamë që ne duhet bëjmë këtu diçka. We made our first project Edhe ne bëm projektin tonë to try to take food to the miners in Tuzla. Dhe filluam me çu ndihma ushqimore minatorëve të Tuzlës. We had an appeal from the miners who were coming from all different ethnic backgrounds. Ne kishim një apel nga minatorët gjitha përkatësive etnike. But Tuzla was under a total siege, total blockade. Tuzla ka qenë në një blokadë totale. So we decided we would try to take some lorries of food. Dhe ne vendosëm që të çojmë ushqime aty. But of course we had no lorries, no food, no money. Por natyrisht ne s'kishim, domethënë, parë, s'kishim ushqime, dhe detyrojmë të mbledhim. We began to collect money in our factories. We stood outside supermarkets to collect food. We asked for volunteer drivers and we bought some lorries. Ne pastaj fillum një punë të madhe vullnetare dhe të fillum të siguronim gjitha këto parat, ushqimet e tjera. And we set out for Tuzla. Dhe ne ndihmuam Tuzlën. It took 6 months for those lorries to reach Tuzla. Por kjo natyrisht është dashur një kohë për 6 muajve. Because of the blockade. Shkak të blokadës. But we finally got there. Por në fund e gjetëm rrugën se si të ndihmojmë. And throughout the war in Bosnia we continued to go backwards and forwards with lorries. Gjatë luftës në Bosnjë ne filluam të ndihmojmë, ne vazhdojmë të ndihmojmë. Now all this time we were aware that something very bad was happening in Kosovo. Po gjatë kësaj kohën ne ishim të bindur se po ndodh diçka e keqe në Kosovë. Shikoni si e shqipton në gjuhën angleze, domethënë në fjalën Kosova me A. Domethënë të bëjnë të gjithë miqt e Kosovës, pavarësisht që janë anglez, a tujet, çfarë janë, edhe ata që janë miqt tjetër kujna e shqiptojnë me O. E disa shumica edhe politikanëve tonë edhe tyne gazetarëve, intelektualëve, kur flasin anglisht e shqiptojnë me O. Dhe jo me O qysh në fakt do të me shkruhet. Që këtu kemi edhe sorry for this digression, I just wanted to clarify our viewers. Shikoni pra raportin që është bërë këtu, report of a convoy to Kosova. Është Kosova me A dhe jo me O. Kjo shembull I jep me kuptue, domethënë se këndë për krah edhe kështu më jap edhe këtyne shkollarëve të rinj, akademikëve, këtyne studentëve to që po studiojnë për vendet huaja, unë kam pa punimet e tyre, edhe kur shkruajnë anglisht e shkruajnë me O, jo me A. Që është gabim natyrisht po. Po jo nuk është gabim, po mendoj në kuptimin gjuhësor, ose në kuptimin gjuhësor mundet të më shkruaj edhe me A dhe me O në gjuhën angleze, por tregon orientim politik. Po. Se edhe nëse qunë Kosovë me të hija nuk u gabim, po tregon me ka një, po mendoj se edhe tregon ndaj I just explained this because this is written and you mentioned Kosovo no, with A, so that was the digression when I clarified that could do only the friends of Kosovo and the Kosovo people here. So you can continue. Sorry for this digression because it was. But even though we were aware that the situation in Kosovo was very bad. Edhe pse ne ishim të vetëdijshëm se situata në Kosovë ishte e keqe. Our very limited resources and energies were occupied with going to Tuzla. Po ne domethënë ishim atë kohë Tuzla kishte punë të keqe dhe ne I koncentruam energji tona në të uzu. But as soon as the war stopped in Bosnia, por sapo u ndal lufta në Bosnjë, we decided, Dave Temple from the Miners' Union Britain asked us if we would try to make contact with the miners in Trepča.
dhe menjëherë ne filluam që të vëmë kontakt me minatorët të Trepshës. I spent some refugees from Kosovo in Britain gave me various telephone numbers, and for 3 weeks I tried ringing all the time these numbers, but there was nobody who didn't make any contact. Disa refugjat kosovar në Angli po thotë më dhanë disa numra telefone për më rënë kontakt me njerëzit përgjithësi në Trepshe, por gjatë gjithë kohës, domethënë unë veç bëja telefonata bëdihova se nuk mësha me arrit kontaktet të cilat I dëshiroja. But finally somebody answered the telephone. It was Agim Husseini from the Education Union in Pristina. Por më në fund një telefon ishte nga Agim, po më doj që rroshin kontakt me ta, Agim Husseini, kryetari I sindikatave të arsimit në Prishtinë. And we made arrangements to come to Kosovo. Dhe ne aranjuam që të vim në Kosovë. And 3 weeks later, 2 of us came by car. Dhe ne erdhëm me kerr. We managed to get a visa to go to Serbia. Ne morëm vizë. We said we wanted to visit friends in Novi Sad. Ne I thamë që dëshirojmë të vizitojmë shokët tonë në Novi Sad për me marrë vizën natyrisht. And all the time we are driving to Kosovo, we are wondering what do we say if we get stopped by the police. Por tërkohë sa ne vëzitshim për Kosovë, veç përshim kur pranoi policia. We had been told to stay off the main roads, to take little roads over the mountains to get into Kosovo. Thot ne u sugjeruam, na u sugjerua që mos shkojmë rrugës kryesore, por të shkojmë rrugave malore. Vetëm që të arrinim në Kosovë. And very luckily, just as we were coming to a police roadblock, the police decided to chase a car going in the opposite direction, so we managed to drive into Kosovo. Edhe natyrisht kemi pas fat se shpesh tamam arrinë në postbllokun e policisë, ata e dilnin në anën tjetër edhe kështu që neve arritëm me ardhur përfundimisht në Kosovë. So then we were able to meet with my friends here for the first meeting. Dhe kështu që unë arrita me I takua shokët e mi këtu që I kemi. And they spent a day explaining the history of the situation in Kosovo. Dhe kështu që këta më shpjeguan historinë në Kosovë, e Kosovës edhe punë që janë në Kosovë. And then we spent several days visiting miners in their homes, talking about Dhe I harxuam disa ditë duke shkuar në për shtëpiat e minatorëve, duke I vizituar ata. And we po që kanë punë. And at that time they suggested that the best help would be if we organized for some representatives from the miners to come to Britain to do a speaking tour around Britain, which we helped them organize. Ata na sugjeruan që na me au kriju mundësi që disa përfaqësues këtu të minatorëve me ardhë në Britani edhe atje me majt fjalime edhe me ju tregue situatën që është në Kosovë. And they were able to come to Britain and explain the situation to members of parliament, to trade unions. Me qurë në parlament, me qurë në për institucionet të ndryshme që ata me rëfy për situatën në Kosovë. And in fact, I think we organized, I can't remember, I think we organized several visits by miners. Kështu që si më e sa vizita kemi organizuar, por kemi organizuar disa vizita të tilla për ta animuar publikun në Britanitë e Madhe rreth çështjes së Kosovës, rreth Trepshës. But then the situation here was deteriorating. Po situata këni vazhdimisht përkeqësoi në Kosovë edhe ne kështu erdhëm deri te koha e luftës. And then they asked us if we could start to bring some lorries of food like we had done in Bosnia. Edhe kështu që ne fillon pastaj edhe të mbledhim ushqime edhe gjëra tjera për me ndihmuar Kosovën njësoj që ndihmuar në Tuzla në Bosnjë. And we did that both before the NATO intervention and then immediately after the NATO intervention. Na të bëm para se të intervenonte NATO edhe mas që NATO intervenoi. So does that answer your question? Yes, that's completely what I wanted. Thanks a lot for your explanation. Tani po vazhdojmë bisedën me Selamin. Selami, si e shpjegon po mendoj këtë impaktin, çfarë impakti ka pas
kjo internacionalizimi i grevës, edhe kontakte me sindikatat britanike, çfarë do më thoni ka pas për trepshin, për minatorët, për situatën brenda këtu në Kosovën e okupume në Kosovën, e cila ka qenë në atë kohë jashtë institucioneve, domethënë përpjekje për të krijuar institucionet e veta e tjera. Çfarë do më thoni ka pas po ky kontakt edhe ndihma, domethënë që e keni marrë nga minatorët britanik, nga sindikatat britanike në këtë drejtim. Faleminderit. Përshëndetje për ju edhe. Neci, përshëndetje për mikun tonë, Bobin. Bayramin edhe Shqivarin. Greva minatorës ka pas një rëndësi të veçantë. Se ajo ka dhënë një kontribut të veçantë jo për Kosovën, të cilën e salet duke kretë populli i Kosovës, po edhe më gjarë. Kështu që greva me një qatë shkurt ka bo luhatin e themelive të Jugosllavisë. Takimet tona me sindikatën e minatorëve të Britanisë së Madhe ka një rëndësi të veçantë. Me qenë se na nuk kemi mujtën me komuniku me sindikata tjera ose me shkru shkresa tjera në vendet ku dëshirojshëm na. Sindikata e Britanisë së Madhe, kryu me Bobin dhe bashkëpunëtorë të tjerë, na ka ndihmu që ato shkresa t'i çojmë. E sidomos më kujtohet kur kemi pas të lashe me Greqinë, kur Miloshi mor 50 milion në emën të Trepçës, e armatosi ushtrinë. I shfrytëzoi për të keqen e Kosovës. Këta e kanë quajtur shkresën në Greqi edhe kanë intervenuar në sindikatën e tyre. Por edhe në sindikata tjera evropiane të cilat na nuk mëshu me pas qasje. Po, ato tonat, me Gjermania, Spanjë, që të Bajrami, kemi që shkresa, por tu i faleminderu tyne, se nuk mëshu me quaj. Kjo ka qenë shumë e rëndësi, për krahja e grevës dihet, ka pasën jo vetëm brenda Kosovës, po edhe më gjatë. Po edhe fundi që erdhe si arsye edhe të shpërbarja e ishtë Jugosllavisë. Kështu që takimet tona me sindikata tjera, na kemi pasur takime me sindikata pas angleze, kanë kontribuar pozitivisht për me i realizu na dëshirat e minatorëve të Kosovës. Stan tërkut. Po, ju Shqivar, si ishe një këtë bashkëpunim dhe so, konsiderueshme që ka qenë, domethënë, kjo ndihmë e rëndësishme për minatorët, për Trepçën, për Kosovën përgjithësi, domethënë, për krahja nga vendi i cili bën politikën botërore, që është vendi më i rëndësishëm, domethënë, në botë për krijimin e politikave, që është një ndër shtetet më të fuqishme, natyrisht antarë Këshillit të Sigurimit, edhe thuhet që nëse Amerika është ai vendi më i fuqishëm që është në rolin atij të readorit, atina bikut të madh që turlet ka flamuri kush, Anglia është ajo e cila e mon atë flamurin e kush, ai të readorit që ka t'ja qenë ai flamurin, shkon Amerika. So kjo ka qenë e rëndësishme që domethënë minatorët, sindikatat britanike që përkrahin në kërkesat juve, jo vetëm si minator, për në të parë si kërkesa politike, sepse kjo greva minatorëve, minatorëve ishte në fakt një grevë politike, nuk ishte një grevë për kushtet punës, po thjesht për një grevë e cila synonte me mbrojtje autonominë e Kosovës, e cilës rrezikohej mu shkatru. Po, unë s'pare ju përshëndes, ju edhe Bobin si të mëtë, Bajramin. Vish mikrofonin pak ma afër, lutem atë. Për me folë për sindikatën e pamarrën minatorëve të Stanterfut, tash mas 30 viteve duhet pak me fresku edhe kujtesën tonë. Mirë po unë kam thonë një vend edhe prapë thamë që na ishim një lidhje e fort me popullin, edhe lidhje e fort mes nesh. Ajo lidhje e fort
Unë këmë thonë një herë që ka qenë një farë vulkani, e krateri edhe lava kemi qenë na minatorët. E Miloševići ka qenë ai që e ka dhezë fitilin. Kjo një. Tjetra, shumë me rëndësi ka qenë ftesa, sidomos Bobit, e përmenit tash më herën, ftesa ati që një grup minatorësh të përfaqësojnë minatorët e Kosovës. Edhe kjo ka organizu, këtu kur ka qenë, ka organizuën me Agim Hysenin. Agim Hyseni ka qenë atër kryetari së bashkut, me një Skender Sejdiun, përfaqësues i sindikatës Goleshit, edhe une si përfaqësues i minatorëve të Trepçës, edhe kemi shkuar me ftesën e tyne, edhe me gjitha shpenzimet e rrugëve e kemi shkuar dhe kemi qëndruar një muaj ditë në Angli. Atje të falendruar Bobit edhe sindikatave pamvarëre, edhe bashkimit sindikatave të metallurgëve edhe të minatorëve të Anglisë. E atëherë minatorët e Anglisë kishin qenë pak edhe të diskriminuar për shkak se ju kishin mbyllë minjerat e çati june, ishin organizuar edhe i bën një organizim shumë i fortë. Edhe ata tash na pritën neve, na morën në dorë prej atëherët edhe na kanë thënë dikun ka për 30 ditë, dikun ka 20-30 qytete të Anglisë me një agent shumë të nxjeshur, ditore, me thonë për çdo ditë, edhe këta kanë organizuar mbledhjet, konferencat, ku na e kemi prezentuar gjendjen e punëtorëve të Kosovës. Me thonë, minatorëve, gjithashtu edhe të arsimit, sepse na ishim ata të goditunit, se meriherë në 90-ën na qitën për pune, edhe na metëm rrugëve. Na u dashë sindikat më organizuë mirë fort, edhe organizuëm, edhe ndime aty në ka qenë shumë përkrase. Se me njëherë kemi menduar që edhe dikush po mendon për neve. Këta kanë arrit deri në parlament të Anglisë, edhe aty na kanë po të mundshëm një takim me parlamentar anglez, e kemi pas një orëshe, edhe aty kemi i thonë gjitha ato problemet që na kanë mundu neve. Me thonë tash për tash se kjo është ma vërë. Kjo ndoshta për brezat e ri që po na ndryshojnë ata që tash si kanë halot 30 vjetë, që janë kulmin e rinisë dhe inspirimet të tyre edhe për më morë me politiket. Është një shembull se sa mundimshme është rruga, ka qenë rruga të çlirimit të Kosovës dhe të arritja pavarësisë, që një rrugë e cila domethënë ka shkuar për fije pani, edhe që ka dash shumë mund dhe sakrificë, shumë miq me kriju në botë për me mujt me mbrit të gjitha këto, dhe ndoshta ky është një mesazh që miqtë të cilët i ka kriju Kosova nuk guxon me i hub, sepse ata miqtë e Kosovës në fakt janë vlera më e madhe e Kosovës. Kosova si vend i vogël, natyrisht kur s'ka me pas fuqinë, as më mbrojt vet, as me shku përpara pa miq. Krijimi i miqve në përbot ka qenë një domethënë rruga e cila e ka quajtur Kosovën drejt kësaj situate ku tani jemi, ku të rinjt tonë tani nuk dridhen para policit, ku nuk kanë ku nxënësat më shkojnë në shkollë leresht, jo më gjatë qëndrimit tonë në Angli, mujor, gjatë qëndrim një mujor, na kanë ndihmu, na kanë përkra edhe na kanë përkra edhe bashkëvendas tonë që kanë qenë në Angli, edhe na kanë prit shumë mirë, na kanë prit. Sidomos në kohë që duhet me përmen me emna një Malish Musa, me një shoqen e tina, Razie Musa.
që kanë shpreh dëshirën më një herë ata me qenë na mosafiri ty në një muj. Mirë po bobi tha ju, tha s'ka nevojë se na këta i mosafirtojnë, po edhe ashtu edhe ishte. Okay, let's turn. Yes, of course. I wanted to turn to you and to ask you about this because we were speaking that all what Kosovo, reached until now, freedom, independence, it was done through the friends, and those friends who were among the you were one of the first one. So, the oldest friend is always the best friend, because from that point you're starting to enriching the others friends more and more, and more powerful. But the first friend it's very important one. So, because you are one of the first friends of Trepča and Kosovo, how do you feel among? How much new structures of Trepča and or your old friends and the new friend are respecting you for what you helped Kosovo and Trepča until now? Desha ta pyeta Bobin se sa si e sheh, sa janë minjos njerëzit tonë Kosovë, Trepča, ata zyrtarë të vjetër të rinj, të cilët e dinë që ju keni qenë ndër miqtë e parë të Trepçës, të Kosovës, të minatorëve tonë, sepse miqtë sa më të vjetër që janë aq më të vlefshëm, më të rëndësishëm, sepse përmes e miqve si ju, domethënë ne kemi arrit krijojmë miq deri te duke filluar domethënë pe sindikatave, kemi arrit të shkojmë deri te kryeministri Tony Blair. Through friends like you who were in the trade unions of Great Britain, we succeeded to go further and to make a friends even the British Prime Minister, Tony Blair. So that's why, we see your role as a very important and very, the starting point of our friendship and the starting point for our freedom and for our independence. Let me answer this way. Earlier you asked me, or you said, why did we, take notice of Kosovo? Because everybody's got, in Britain, miners have got problems. Why take notice? Yes. Let me answer it this way. Le të përgjigjem pyetjen e juaj më pashme, për ato pse bashkë ne vendosëm me ndihmu juve Trepçën, domethënë kur ka gjithandaj në përbot probleme të ndryshme. Yes, we have many problems. We have our own problems. Kemi problemet tona në të parë. All of our mines have been shut. 250,000 miners have lost their jobs. 2,500 minatorë të ne patën humb punën atko. Nearly all our manufacturing industry has closed down and has gone to China or the Far East. Dhe shumë nga industritë tona shkuan në Kinë dhe në linjën e largët. So yes, we have our problems, and some people, when we were talking about Kosovo in the unions, people said, look, we can't even deal with our own problems. Po disa njerëz thotë në sindikatat tona thanë ne nuk duhet më marrë veç me problemet tona. But my attitude is we all now live in a world por qëndrimi im është ne të gjithë po jetojmë në një botë which is effectively global. Po që është një fshat global, domethënë një fshat I don't believe that we can anymore solve problems just as one nation. Po dhe natyrisht askush më nuk mund të zgjidh problemet vetëm si një komb, domethënë vetëm brenda kombit, po. This was the spirit behind our Dhe ky është ndoshta fryma mbas këtij aksioni që e udhëheqi këtë aksion. To try to develop this conception of international solidarity. Që e zhvilloi këtë konceptin e solidaritetit ndërkombëtar. And I think that today is very important, because in Europe we now have, in nearly every country, we have politicians who are waving flags and saying that
the problems in that country are caused by the foreigner, by the immigrant, by the refugee, by the next door country. Në tash kemi shumë probleme në Evropë që njerëzit tash thonë që problemet në atë vend janë shkaktuar nga refugjatët, nga njerëzit e huaj, domethënë në atë vend. And we've learnt in the past where that leads Ne to. kemi mësuar nga e kaluara. And therefore I think this idea of trying to say you should take responsibility for other people's problems, to say to people in Britain that the problems in Kosovo are also your problem, is, I think, for the future of humanity. Por very armja important. njëzimit është kjo, kur ne fillojmë të merrem jo vetëm me problemet aty lokale, po duke me problemet e njëri tjetrit, sepse vetëm kështu mund ta ndihmojmë në zgjidhjen e problemeve të përgjithshëm në botë. So that's why we try to do what we did. Dhe kjo është ajo çfarë kemi bërë, po më jemi përpjekur ta bëjmë. But my second question was about the gratitude. How the Kosovo people, how do you see here, I mean, the Kosovo people, it's a grateful towards what you did for Kosovo? Yes, I think somebody asked me earlier today, how do you feel when you come to Mitrovica? And I said, it's like coming to meet old family. Unë pyeta, domethënë se sa janë mirënjohës, domethënë sa përshini që janë mirënjohës njerëz të Kosovës edhe Trepçës për këtë çfarë keni bërë për Trepçën, për Kosovën. Tha po unë kur po vinë në Mitrovic pe një vetëm sikur po vinë në shtëpinë e vjetër, në shtëpinë time të vjetër, domethënë. Because when you have stood alongside people in very dark days, it's a friendship which will last you your lifetime. Sepse kur i ndihmon tjetrin në ditët më të vështira, atëherë kjo është një misi e cila nuk harrohet. Dhe kjo sigurisht që ka qenë misia, domethënë në kohët më të vështira për Kosovën, edhe urojmë që këta brezat e ri mos më përjetu më që të kohë çfarë përjetuna. Po. Domethënë bashkëpunimit që ka thonë daton nga viti 1989 tutje, ne natyrisht gjatë vitet 90-ta nuk kemi qenë në situatë të ftojmë për arsye të rrethonave që kanë qenë, po megjithatë edhe përkundër rrethonave mjaft të vështira, spoj domethënë ka qenë Bobi Mastekar dhe Dave Temple me Lizën në prag të luftës në vitin 98 dhe ato rrethona të kushte, përveç që kanë vizituar dhe minatorët, kanë bërë vizita edhe lart domethënë në shallët e Bajgurës dhe i kanë vizituar edhe ushtarët tonë që kanë luftuar atje. Po dhe në atë vizitë domethënë bashkë të Rashanit po duam u ndërlidh. Liza është ndalë te shkolla e Rashanit, e ka marrë një fletore që ka qenë gjysmë e djegur e një nxënësi që domethënë ma nuk ka pas ku me shku në shkollë, dhe atë fletore me një copë tjegull që ka qenë domethënë nga kulmi i shkollës e ka marrë edhe ka dërguar në Angli si shaj domethënë se çfarë tmerri dhe çfarë terrori janë duke bërë serbët domethënë në Kosovë. Kushtoj përket domethënë mirënjohjes se ne që nga pas lufta i kemi ftuar domethënë vazhdimisht në këto përjetore tona dhe tani në këtë ceremoninë e përmbylljes që është pas nesër, ditën e ajit, ne i kemi domethënë para po të jap po më mirënjohje të gjithë këtyre që i përmenda domethënë më të së domethënë po dhe natyrisht edhe këta pastaj na ftojnë se greva ynë përket me përjetorin e grevës tyre që ka qenë në vitin 1984, 5 vjet para grevës sonë. Dhe natyrisht në çdo përjetore këta na ftojnë dhe ne morëm pjesë në përjetorin e tyre, sepse siç e tha edhe Bobi në vitin 84, ka filluar greva e tyre kundër ish-premieres Margaret Thatcher, që në të vërtetë ka pas qëllimin dhe ka arritur për fatkeq me mbyll të gjitha minierat dhe atëherë sipas Bobit do kanë mbet pa punë 250.000 minatorë në mbar Anglinë, pastaj natyrisht minatorët kanë qenë në situatë që në një farë mënyrë me mbet pa punë dhe me mbjetuar në kushte mjaft të vështira. Sepse kontributi i anglezëve natyrisht është shumë i madh dhe është fillime me vlerësu. Mirëpo që ndoshta më ndodhi një moment nga vizitat që pastaj e kanë bërë në Angli hera po në 90, pastaj 99 më pas lufte dhe bash Bobi më ka ftuar në një farë mënyrë në një turne për Britaninë e Madhe me bërë justifikimin pse është dashur me NATO me intervenue
Dhe më kujtohet kemi qenë në një qytet Darby, një domethënë aktivist sindikal më ka pyet, e kemi përgatitur një kompozicion të trenit me disa vagoneta, domethënë ndihma, dikon rreth 150 tonelata dhe më ka thonë ku me e dërguar, thash Mitrovica, sepse Mitrovica domethënë më e rrezikuar dhe më e dëmtuar dhe pastaj ai tren ka ardhur domethënë me ndihma në Mitrovica dhe në atë tren ka pas ndihma edhe thash në ushqim në veshmbathje, pastaj mjete për arsim për mjekësi dhe edhe një domethënë jam shumë i njohës domethënë të gjithë atyre që kanë kontribuar duke filluar nga domethënë ky NUM që domethënë National Union of Mine Workers. E kur është fjala këto, ne në të vërtetë e kemi ftuar edhe Devin, që ka qenë lidhja e parë me ne, mirë po Devi ka domethënë disa probleme shëndetësore, na ka dërguar një mesazh urimi dhe natyrisht ka qenë domethënë edhe Gjafenuli i ftuar këtu si themeluesi i sindikatës së pamorë të minatorëve dhe sekretari i parë i sindikatës minatorëve të Trepsës, mirë po ai ka disa probleme shëndetësore dhe natyrisht ju përshëndet me keqardhje që nuk ka mujtë me marrë sepse natyrisht na po them jemi vetëm pjesë e një domethënë ngjarje dhe natyrisht ka edhe tjerë që sigurisht kanë shumë që ka me thonë mirë, po fokusi sot ka qenë në aspektin e internacionalizimit të grevës dhe natyrisht arsye ka qenë që taftojmë bomen për me na i revokua disa nga ato domethënë momente që kemi pas së bashku edhe gjatë grevës sonë, edhe pas grevës, edhe para luftës edhe gjatë luftës dhe natyrisht edhe pas luftës me ndihmën që ne kanë ofruar. Bobi edhe pse 70 vjeçar, por duket kështu si djalë i ri, edhe pse ka punuar punë trondan me teknologji. Më ka thonë domethënë me fokusu që fotografi, kur ka qenë herën e parë, me tregu domethënë se atëherë ka qenë edhe më i ri, edhe më i jeshëm, edhe më i bukur, kështu që I'm showing your picture when you were first time you said that you were much younger and much handsome. Yes. Yeah. Well, I was just On regular? saying that you, although now 70 years old, you're looking so young and so energetic, although you worked in a hard work, you know. Yes. Dëshiroj para se ta përmbyllim këtë emision në ndonjëherë për ju me marr fjalë me fol, po ndaj mo para se me përmbyll këtë. Këta liqe në kanë ndihmuar kështu. Po edhe materialisht që kërbeni vajrave në kamë në pojë, jo edhe po edhe basi na dëbun, këta i kanë nisën që ato ditë ndija, 14 kamionete e nisën ndihma për Anglisë, të cilat kanë përfunduar në Shqipni. Shqipni ju më takune me ta edhe thëtë, qka të bojmë ta shumë? Ta shurën në Shqipni nuk më imi gjithë minatorët, po shpërndajani të gjithve. Të gjithë janë s'ka morë njëjtë si minatorët. Edhe aty në ju pëlqej kjo mënyrë edhe në qatë mënyrë kanë vepruar. Do më thënë refugjatëve në të kohë? Po, refugjatëve. Refugjatëve ja kanë nda në Shqipënia, ja kanë nda se nuk patë mundësi me ardhë në Kosovë ato ndihma. Do s'ta po shosh? Unë deshta me thonë vetëm edhe një kontribut tjetër që kanë dhënë këta. Bajrami përmeni vizitën e tyne në UÇK-s. Na i bënëm lidhjet edhe i qumë në për njësit të në atje në Rashan, edhe gjatë vizitës të ushtrisë, unë e bona një gafë aty, thash, kam ju quë tash të ushtria ime. Edhe thash anglisht, tha, a ki ushtritje atë? Dhe mas një kuhe shkum atje, edhe me të vërtet ta u mahnitën me një ushtri shumë disciplinume, edhe të armatohes në mirë. Edhe tash kontributit ty në qka ishte? Këta fotografun, edhe ato fotografia na i kanë dërgu mas tjufte, shumë ushtar e kanë gjetë vetën me një fotografi që s'kanë pas fotografi kur. Po se s'kanë guzut me bo fotografi. E kanë vonë dhe një kontribut atë. Do shta legjë veç edhe... Shumë vërstërsi kemi pas të shkua të deri atje. Shumë vërstërsi. Sa ka qenë dhe më thonë solidariteti dhe kushtimi jo vetëm i minatorëve, për dhe i mborë popullatës angleze dhe britanike për çështjen e Kosovës, ndoshta në mënyrë simbolike kisha mujtë edhe figurative paraqitë një moment që ka qenë në Londër në përfundim të asaj vizitës në vitin 1999, kur një arsimtar i një shkolle të mesme kishte ardhur me 4
në ZNS dhe e kishte sill me veti një fond të mjeteve që i kishte mbledhur në shkollë. Ky arsimtar ishte me origjinë hebreje dhe tha se prindet e tij gjatë luftës botërore i kanë shpëtuar shqiptarët, një familje shqiptare, dhe nana e kalon amnes që nëse ndonjëherë vjen në situatë me ndihmu shqiptarëve, atëherë bëje këto me përkushtim dhe ai i kishte mbledhur dikon rreth 5000 funta, domethënë prej po qashtu dhe faktikisht ne ka dorëzuar dhe pastaj ato janë shpërndarë disa shkollave fillore këtu në Mitrovic. Domethënë ka qenë thjesht një shaj respekti edhe për me qua amanetin e prindve domethënë në Kosovë. Një kontributi i Xhafer Devës për zdekti. Po. Që ka punë në ruajtjen domethënë e hebrejve, si ministri i brendshëm i Shqipërisë. As we often see Po, no, vishuna. Basi në të bunë për punës, domethënë me 8 gusht, neve s'na kalon me shkon punë. Prej asaj dite me minatorët e statutit për ndihmesa installizu mbar Kosova edhe Maxhan, edhe diaspora. Kështu që minatorët nuk kanë hjek keq për gjanat elementare kur. Unë në mënyrë telegrafike, po asi se këtu ka me folsaj për këtë saj teme shumë, por në mënyrë telegrafike janë krejtë është punuar në mënyrë profesionale, janë raportet me komisione, me antarët komisionit, qofse Kamera, po vish këtë për kamerës. Po. Qështu të është? Qe. Po, kështu. Këto janë qysh është punu edhe sa kanë arrit, ndihma. Për familjen ndihmon familjen. Jo, për kjo është për ndihma dhe material, që këtu se për shembull, edhe këtu është krejt në për regione, me cilën datë kush ka kontribuar, sa ka kontribuar. Krejt domethënë i ka rujt. Krejt janë të rute. Se unë e kom lue, se Zhivari ka qenë sekretar, nuk qenë sekretar teknik, e dokumentacioni ka qenë të une. Që nga mirë më i bëtu një liber pak. Një pjesë të madhe, kemi punu pak në atë lami me Zhivarin, jemi ka punojmi, mirë po shumë për në mungu shumë në e kanë marë. Shumë në e kanë marë gjatë luftë e sene. Se shumë nga këta që kanë kontribu, po ndjen pak të haruar, pak të thau se pasarës të tyre me pas një farë satisfakcioni, dëshmije që prindit tyne ose dikush domethënë ka kontribu dhe do të ditë njerëzit kush domethënë se shikoni, ata që kanë qenë patriota një vakt, ata domethënë do të me konë gjithmonë patriota. Po, ndash fokusohet që ta do këtë krejtë sasia qysh janë ma afër, me qysh janë sa janë shpërndadi i materiale, edhe tu e falemderue Abaz Fezullahit, me një farë Gjavat Mjekun për Frizerinit, edhe delmoshave nga Dugagjini, e Temçekut, Have Shalen, Mirvete Dreshaj, Musa Berishen, edhe Binak Dina. Dina, këta na kanë kontribuar për këtë ndihmës familja ndihmon familjes. Shumë. Këta na ndorë të vitit 1990, kanë ardhur na edhe në përbor, kanë shkuar në Rashan. Rashan edhe kanë vizitu, edhe për që aty ka filluar familja ndihmon familjes. Kështu që në atë pakçon kum që disa këtu mund në pejs në kotës maturit me profesor, që më lidhe kemi mojtën çdo muaj në qytetet e Kosovës. Në çat aksion minatorët janë përfshi 1040 minatorë përfshi në aksionin familja ndihmon familjen. Come do detale po se në faktet në bjetesës domethënë vëshuna. Po, çita janë edhe detalet të çish kanë shkuar, me çfarë vështirësie kemi pasur kemi çuë. Faleminderit për tim shpejt. Po, em shefe ato A4 kanë qenë ka 2 fletë për çdo kandidat. Për çdo kandidat ka qenë e u do kemi shefe, morue, kontrolla diçka ka qenë. Mos sa retër pe Veleviçës kemi pas shumë. Se më shku në kamera në ka shtim punë. Kështu që kontributi këtu në delmosha atë pjesë është i madh, edhe mu me thonë se edhe Këshilli i Solidaritetit i ka pas 1144. Kështu që gjithsej këtu në Mitrovica në konë përfshin familja në mërë 2500. Kjo
Kjo ka vazhdue të minatorët një kohë bukur të gjatë. E kanë ndihmue familjen, ndihmon familjen. Kështu që e ka zbutën, s'ka morë minator shumë. Kështu që jemi mirë njëfës. Po kjo në përndyshem mbjetesa s'ke shkujt mu siguru atëherë, edhe prandaj gjithë ata që kanë kontribue, me ata që kanë kontribue, vlen mu potencua dhe vlen mu publiku dhe në libra dhe mu thonë në media, e sidomos musafir, domethënë ta që i kemi nga jashtë, po mendoj njerëz që kanë kontribuar miqtë tonë nga jashtë, sidomos ta që kanë nga Britania Madhe, që është vendi krucial domethënë për shërimin e Kosovës, edhe që kanë animuar publikun e Britani, që kanë detyruar në fund edhe kryeministrin me marrë vendime çfarë ka marrë. Mendoj që meritojnë më shumë se sa më dhoni letër me njohje. Vynë me dhoni edhe pak edhe vlerë, edhe në dhuratë, edhe në dhuratë se Trepsham do të më ditë që ka prodhu dukat në farë vakti, edhe do më thonë, me avdhon edhe nëj plaketare, edhe nëj diçka që vërtet ata me pasë kujtim, sepse kjo është Kosovës do t'i duhen mish edhe në të ardhmen. Edhe nëse nesër pas nesër, njerëz të cilët të vizitojnë ta njerëz, ta shokët e Kosovës, kur shohin që ndaj kontributit që ata kanë dhënë për Kosovën, njerëzit e Kosovës nuk i kanë harru, njerëzit e Kosovës ju kanë qenë mirënjohës, të paktën ju kanë shpreh këtë mirënjohje në mënyrë të ndryshme, kur të shohin aty në plaketarit ose në diçka, domethënë në bibliotekat e tyre, në shtëpiat e tyre, atëherë ata do të inspirohen me ndihmue Kosovën. Unë desha me marrë një shembull me qenë se jemi të kjo të mirënjohja, kam qenë në pritjen lam të mirë se që është bë ambasadorit amerikan që shkoj, ambasadorit Delavi. Unë shishim, domethënë politikanë të Kosovës, njerëz që ishin figurat publike, kërkush nuk i afrohej ambasadorit amerikan, domethënë sepse ai krynte mandatën. Edhe ishim mësuar zakonisht në takime tjera që këtë të bën rreth ambasadorit amerikan, aty këshyrin varg, qysh kush me shku me zgot dorën, a me i folja, me bojë edhe ne. Tash me qenë se ai krynte mandatën, krejt politikant, krejt figurat politike, edhe njëri prej ambasadorëve aty tjerë, pranishëm që ishin prezent, po më thotë ta, nashta këtë pasqyrë, këtë mesazh, vynë mi a kallëzue ambasadorit që do të vjen. Me poe, domethënë kush është sojnë minjos këta politikanët se këto figura publike, sepse nëse deri dje ata kanë fillu mi rrasë atina, po mëndajnë në lëkur, ta që pedin që i ka kry mandatin, mo as pe qasën dhe pelon vetëm me najtë. Që tani Kosova, domethënë nga ta njerëz që kanë ndihmu Kosovën para 30 vjetë, Kosova nuk ka interes, domethënë, por nuk duhet me pa nga prizmi i interesit, por duhet me pa nga prizmi i mirënjohjes, duhet me qenë mirënjohës ndaj tyre, sepse përmes mirënjohjes ndaj tyre ne ju tregojmë të tjerëve që edhe aty në tjerë që do të kontribuojnë për Kosovën në të ardhmen, do të jemi po ashtu mirënjohës siç kemi qenë ndaj atyre që na solën ndaj të liria pavarësia. Unë nëse Zotrinez është një... është një rëndësi një detalj me thonën përveç kësaj përket se familja ndihmon familjen. Tash merr te familjen e cilën nuk e njifte askush është atë kosht. Edhe vishin kanë ardhur në mënyrë të organizuar. Kujtohet në detalj ka ndodhur në tunel të parë, erdhi me ndihmuar një minator, familja edhe hini atë shtëpi edhe. Tash u prekën që të dy partë. Kjo kojke familja që erdhi me ia dhënë ndihmë, kjo që i pranoi ke kojt. E tash pjasi gose të tonë ata. Din sa u bëva unë prekshëm se për ata që meritojnë këta mirënjohje e falënderime ju kemi vasa, ne kemi shkuar dhe kemi vizituar në tonë edhe ju kemi falënderuar, po mirënjohjet janë pa diskutueshme. Po, unë falënderime. Tash nështë asë shumë korrekte që unë du me folë për vete dhe për shokët tonë.
ai solidariteti që ka qenë për para në shprehjet e minatorët, edhe sindikata mo nuk është. Sindikata tash e reja që është sindikat, ajo kryetari i sindikatës, du me ja thonë edhe botnisht, dhe të dinë gjithë, lufton për rrogët vetën. Çfarë sindikalisti është ai që ka rrogën 1700 euro e kryen 3 punë. Çfarë komunat me luftua për interesat e punëtorëve. Se sa për neve as na kanë përmend, asnjëherë as na kanë falendëruar kur fëmijë kemi pa punë, kurs janë kujtue, në na marrën fëmijën punë, edhe kemi gjendën e keqe, shumë të keqe. Edhe mirë po, na kretë që kemi bo, nuk kemi bo më na shpërblyer dikush. Kemi punu me vite kemi punu e rretër. Me vështërsi, me frekica. Gjithë jemi konë të organizum, veprimtarinë e kemi kryen e për shtëpia, që ajo një fotografi që ish aty e bobit, ajo është banesa eme, shtëpia eme, edhe shtëpia e Bajramit, e shtëpinë e Selamit. Selamit të bojë sindikat. Edhe në xhami kemi kryer aktivitete, edhe në Vakuf, edhe në xhami të Haxhi Veselit. Se dita është parë, nështë është rasti i parë që duhet mi falenderua ata, që na kanë leju kështu. Gjë ma kryesore, domethënë, ndaj gjithë atyre që kanë kontribuar për një send është që me qenë me njohës, sepse kjo është rregull, domethënë, me njohja është vërtet të atina që e bën me njohjen, se me njohja atin, nështë nuk i hen as në gjep as në gji, atina që e bën të mirën, por kjo tregon domethënë kjo tregon falënderimin, e tregon atë se çfarë domethënë a ka shkuar e ndim në vendin e duhur apo i keqit çanit hollëve, si thonë një fjalë popullore. Unë do doja t'ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë studio. I would like to thank you for coming here in the studio of TV Mitrovica. And I wish you, when this emission would be on YouTube and you could see yourself and your family you follow in Great Britain. Otherwise, they could follow through satellite TV even now in Britain to see you. And I wish you all the best staying and good staying here in Mitrovica, and to come again for another anniversary. In England we don't have Bore or Rakia, so I will be back. Kështu që thot kismet, edhe unë thash ju dëshoj që të vini këtu edhe për përvjetorë të tjerë në Mitrovicë dhe në Kosovë, dhe tha po me shumë dëshirë, me kënaqësi. Ju falenderoj të gjithë edhe një herë inxhinierin, magjistër inxhinier Ber Mustafën, drejtor në Trepçe për mjedis, apo qysh, për dhe zhvillim, edhe Selami Elshonën, po ashtu inxhinier dhe sindikalist, Shashivir Begun, ekonomist dhe sekretar sindikatës, dhe në veçanti musafirin ton nga Anglia, Bob Myers, i cili në ndroi marrëdhjen e tij këtu në studiot të Mitrovicës. Shikues nderuar, natën e mirë, mirëpafshim sërish në valët e Radio Televizionit Mitrovicës.